Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Olta Gixhari së shpejti me një projekt të veti në Top Channel. Aktoria Olta Gixhari ka qenë e ftuar mëngjesin e sotëm në programin Wake Up. Ajo ka folur për eksperiencën e saj në Big Brother Vip Albania, marrëdhënien me banorët e tjerë, por edhe për projektet e ardhshme. Ndalur te kjo e fundit, Olta na zbuloi disa gjëra interesante. Aktoria zbuloi se së shpejti do të vijë pranë publikut me disa projekte shumë të bukura dhe disa prej tyre do të jenë në bashkëpunim me Top Channel. Kam disa projekte dhe kontrata shumë të mira. Nuk mund t'i zbuloj tani, por do t'i Top Channel që do t'i zbuloj i pari. Disa janë në bashkëpunim me Topin, por ka edhe të tjera. Do t'jem këtu për një farë kohe dhe pasaj do t'i këtë zhdukem se do bëj gocën, është shprehur ajo. Përsa i përket Big Brother VIP, deri më tani janë zgjedhur dy finalistë, Luizi dhe Efi, dhe si pas Oltës, dy banorët e tjerë që meritojnë finalen janë Dea dhe Qetësori.